Ju përshëndes të gjithëve, mirë se erdhët në emisionin e përjavshëm Diplomaticus. Më 6 shtator do zhvillohen zgjedhjet parlamentare në Kosovë, që konsiderohen shumë të rëndësishme për të ardhmen e këtij vendi. Për të analizuar të gjithë këtë proces, kam të ftuar Adri Nurellarin, analist i zhvillimeve rajonale. Adri, përshëndetje, mirë se erdhët. Mirëmbrëma, mirësëgjitje. Faleminderit ftesën. Adri, për të kuptuar publiku shqiptar se çfarë duke ndodhur në Kosovë, cilat janë forcat politike që marrin pjesë dhe koalicionet? Kjo është një garë interesante në Kosovë, sepse janë 4 lista që ecin paralele dhe që kanë peshë edhe domethënie. Bëhet fjalë për së pari Partinë Demokratike të Kosovës, Lidhjen Demokratike të Kosovës, Lëvizjen Vetëvendosje, koalicionin AK që ka bërë një partneritet me PSD-n. Dhe më tutje është edhe nisma Haradinajt së bashku me partinë e shkëputur për vetëvendosjes, është fillu Partia Demokratike pikërisht. Dhe mandej pastaj është edhe një listë tjetër e cila ka proporcion pak më të vogël që është nisma bashkë me AKR në Partinë e Behçet Pacollit. Po këto 4 si të thuash janë domethënëse dhe është interesante sepse gara elektorale në Kosovë ofron shumë më tepër volatilitet, më shumë larmishmëri, më shumë opsione për qytetarin, më shumë mundësi për të përfshirë ngjyra, ide, këndvështrime, bindje, opinione. Pra ka një frymë më të madhe më demokratike nëse krahasohet me Shqipërinë, ku ka një bipartizanizëm të çimentuar. Pra gara është interesante, nuk ka dukshëm në garë në një parti që është shkëputur përkundër të tjerave, sidomos kur bëhet fjalë për PDK, LDK dhe vetëvendosje, kështu që pra është garë e fortë. Është shumë garë e fortë edhe unë besoj se Partia Demokratike e Kosovës do ja dali të fitojë edhe kësaj here, por në përhyrje të vërtetës qytetarët japin fjalën e fundit, ajo është ende për tu parë dhe partitë janë shumë afër njëra tjetrës. Si ka shkuar fushata deri më tani? Fushata ka shkuar shumë e qetë, debati ka qenë relativisht i varfër, sepse shumica e partive të tjera janë marrë kryesisht me PDK, nuk kanë ofruar një alternativë të mirëfillt, pra po shikohet LDK-ja, po shikohet vendosja, në fundit mesazhet e tyre kryesorë që ne jemi PDK-ja, por nuk e thonë se për çfarë janë, të thonë thjesht se çfarë nuk janë. AK-ja ka pas një fushatë e cila është përqendruar kryesisht te çështja e taksas 100% të vendosur ndaj Serbisë dhe tek kundërshtimet ndaj propozimeve të ndryshme që janë për dialogun. Pra AK-ja ka pasur një nuance të veçantë bashkë me PSD-n, por që nuk është përqafuar nga të tjerët, ndërkohë që vetëvendosja pak shumë të klasike, me qasjen klasike, pra nuk kemi PDK, ne jemi ndryshe. Ndërkohë që Partia Demokratike e Kosovës ka garuar me një agjendë shumë të qartë, që është një plan i mirëfillt i ofruar për të luftuar kundër korrupsionit. Faktikisht Partia Demokratike e Kosovës, ndryshe nga partitë e tjera, ka treguar një farë ndeshmërie duke thënë që po kemi korrupsion në të gjitha partitë, korrupsioni është problem shumë shqetësues për zhvillimin e vendit. Dallimi i PDK-s ndaj partive të tjera është që PDK merr përsipër që ta trajtojë me kurajo. Përse se ka trajtuar deri më tani, ka qenë prej vitesh në pushtet? Së pari njëherë do të kuptuar që sistemi i drejtësisë në Kosovë nuk ka qenë në dorë të kosovarëve për kohë gjatë. Do të kuptuar që fillimisht 10 vjeçarin e parë ka qenë UNMIK-u dhe gjyqësori UNMIK-u që ka dominuar. Mandej ka qenë EULEX-i deri para pak vitesh. Dhe sepse edhe pas shpalljes së pavarësisë, Kosova ka pasur një periudhë të pavarësisë së kushtëzuar, ku ka dominuar, si thua, përfaqësuesi ndërkombëtar, por edhe më tutje kemi vazhduar me programin e EULEX-it, i cili ka pasur edhe atribute ekzekutive dhe tani është shumë i kufizuar, por ende vazhdon. Pra për kohë gjatë Kosova nuk ka pasur në dorë të vet sistemin e drejtësisë, ka qenë kontrolluar nga jashtë dhe ka pamundsuar që të merrë reforma, por në fundit edhe Kosova ka pasur sfida më të mëdha, më imediate që ka bërë që vëmendja të neglizhojë deri diku korrupsionin. Mirë, po Partia Demokratike e Kosovës, duke e parë që ky është një shqetësim publik, qoftë kur vjen puna tek nevojat e biznesit, qoftë edhe të qytetarëve, ka vendosur që ta trajtojë me seriozitet. Këtë gjë ka bërë ende para se të filloshin zgjedhjet ose fushata, bile shumë kohë para se të mendoj se kishte zgjedhje të reja të parakohshme. Është e vërtetë se PDK po flet për një proces vettingu? Ka folur jo vetëm për vettingu, por edhe më shumë se aq. Së pari do t'rregoj njëherë që Kadri Veseli, kryetari i kësaj partie, ka dëshmuar ndryshimin dhe ka bërë kthesën edhe para pak vitesh, ka qenë sapo ka marrë në dorë, po themi, drejtimin e partisë, duke çliruar pronat e uzurpuara. Pra ka pasur prona të cilët janë pas luftës të uzurpuar në shumicën e rasteve nga njerëz që kanë qenë të përfshirë me luftën që ka pas autoritet, ka pas armë, ka pas grupet
dhe një pjesë e tyre kanë qenë pjesë e PDK-s. Kështu që ajo që bën diferencën midis PDK-s e partive të tjera është që Partia Demokratike e Kosovës e pranon përgjegjësinë dhe fajin, por dallimi është që ofron një vizion edhe ka marrë masa konkrete. Çfarë ka bërë Partia Demokratike e Kosovës aktualisht? Ende pa u shpallur zgjedhje, pra shumë kohë para se të mendojë se do kishte zgjedhje, ka tërhequr dhe ka tërhequr nga postet qeveritare ata individ si ministra ose këshilltar ose ministra, të cilët kanë pasur padi për korrupsion ose për nepotizëm. Janë pezulluar nga postet brenda partijake, ata individ që kanë pasur kësaj lloj akuzash. Pak kohë para zgjedhjeve. Muaj para zgjedhjeve, disa muaj para zgjedhjeve. Dhe mandej kur janë shpallur zgjedhjet, sepse zgjedhjet janë shpallur në mënyrë surprizë nga zoti Haradinaj, ndërkohë që Veseli ka qenë në Amerikë. Pra nuk ishte planifikuar. Ndërkohë që ne kemi ofruar partive të tjera dhe kemi një listë ku s'kemi asnjë person që të ketë një padi për korrupsion dhe nepotizëm. Pra në farë mënyrë e kemi dëshmuar këtë lloj vullneti të mirë, por ndërkohë kemi propozuar një plan i cili është goxha i detajuar, mes të cilëve janë disa nisma që në Shqipëri njihen shumë mirë. Një është vettingu i policisë edhe i gjyqësorit. Me idenë e pastrimit të mirëfillt edhe të brendshëm të institucioneve që merren me zbatimin e ligjit dhe me garantimin e rendit. Së dyti, një nismë e ngjashme është dekriminalizimi. Ideja e ngjashme si në Shqipëri. Së treti, një nismë që është propozuar nga Veseli dhe që prapë është e ngjashme në Shqipëri me strukturat e posaçme antikorrupsion të Shqipërisë, por që ngjan më tepër akoma në rastin e Kosovës përdorur si model byroja për luftën e krimit, korrupsionit dhe krimit organizuar të Kroacisë, por është e ngjashme me SPAK-un, që ne kemi qenë byroja antikorrupsion, që dhe strukturë e veçantë dhe posaçme që do i ngjajë USKOK-ut të Kroacisë, i cili ka qenë sukses të jashtëzakonshëm, dhe Direktoratit Antikorrupsion të Rumanisë. Pra janë ndërmarrë një sër nismash, të cilat përbën një reformë thelbësore, masive brenda Shqipërisë, brenda Kosovës, që ecin edhe në nivele më të larta se sa i ka ndërmarrë Shqipëria. Ato janë propozime që kanë shërbyer me sukses në Kroaci. Kujtoj që në Kroaci ka të paktën 2000 zyrtar të lartë të paditur. 95% është përqindja e suksesit të dënimit atyre që janë paditur. Përfshi këtu ka qenë edhe kryeministri Sanader. Në Rumani po ashtu, në Rumani kemi parë që ka pasur 12.000 zyrtar, përfshi këtu 23 ministra dhe ish kryeministri Nastasi. Kështu që këto janë struktura që me mbështetjen e madhe të Shtetit Bashkuar të Amerikës edhe aleatëve të tjerë do të propozohen të vijnë në veprim dhe avantazhi i tyre është që ato janë struktura autonome, në moment që vijnë në veprim ato nuk kontrollohen dot më. Dhe janë proces pa kthim prapa. Sikur është parë në Kroaci, ku vetë kryeministri që ka vënë në veprim USKOK-un faktikisht u kap dhe u burgos i Sanader. Pra është një veprim shumë kurajoz për të ndryshuar në mënyrë radikale dhe me ofruar qytetarëve një version të ri të strukturave të ligjit edhe të rendit dhe një mundësi të re për me zbatuar sundimin e ligjit në Kosovë. Adri, duke qëndruar tek fushata në Kosovë, si po shkon ajo në veri të vendit, duke qenë se ka dhe një popullsi të madhe serb atje? Është e qetë, e mira është që pavarësisht deklaratave dhe retorikës që kemi parë kaluar, ata janë të përfshirë në proces, në kuptimin e mirëfillt të fjalës, pra nëse kemi parë deri para pak vitesh deri në 2012, në 2013 që ata refuzonin totalisht të merrnin pjesë edhe të njihnin institucionet e Kosovës, po përfshihen në fushat, në proces elektoral. Pra i bie që këto të jenë zgjedhjet e treta ku banorët e veriut të përfshihen dhe të garojnë e të ofrojnë kandidatë që do vinë në parlamentin e Prishtinës. Për Kosovën kjo është një arritje. Kuptohet që tonet janë ende ndezura. A ka pasur provokime nga Beogradi? Jo as pak, fatmirësisht. Kuptohet që ata kanë një të favorizumin e tyre, kanë një strukturë politike të cilën ne mbështesin dhe përpiqen që të sigurojnë dhe të garantojnë fitoren e saj, që është lista serbe ku janë futur disa parti, por me rëndësi është që për Kosovën është që prap e njohin institucionet e Kosovës, garojnë me ligjit e Kosovës, nëse deri para po themi 6-7 vitesh merrnin pjesë në garat elektorale të Serbisë, tani ato nuk marrin pjesë hiç në to, krahasuar me më para dhe njohin institucionet e Kosovës, ligjit e Kosovës. Për ne është një çimentim i shtrirjes së sovranitetit. Ata nuk është se po shprehin një dashuri të madhe për Kosovën, do ne nuk mund ta presim të gjë, ama janë hapa të drejtë për drejtë të qëndrueshëm drejt një integrimi edhe
edhe përfshirje në jetën politike të vendit. Adri, ju keni shërbyer për një kohë relativisht të gjatë si këshilltar i kandidatit për kryeministër të Kosovës, Adri Veseli. Ai ka ardhur në këtë fushat me një sër premtimesh si për të rinjt, ashtu edhe për të moshuarit, madje edhe për rritje pensionesh deri në 80%. Si do arrit të realizojë ato? Kosova, ndryshe nga Republika e Shqipërisë, ka një strukturë makroekonomike shumë të favorshme. Në kuptimin që ndryshe nga Shqipëria, borxhi publik në Kosovë është diku te 22%. Në rastin më të keq, me gjasa si vjet zbret në 19%, dhe bile në atë borxh publik një pjesë janë borxhet që Kosova ja ka në kuadër të ish Jugosllavisë, FMN-s dhe Bankës Botërore. Pra nuk janë as të shkaktuara nga ne vetë. Për post kësaj, si pasojë, ne kemi drejtuar Ministrinë e Financave në Kosovë në 2 mandat e fundit për Partia Demokratike me krye Adri Veselin dhe nëpërmjet luftës ndaj informalitetit dhe nëpërmjet masave të tjera të ndërmarra që kanë çuar në rritjen ekonomike të vendit, buxheti i Kosovës është shtuar me 700 milionë vetëm në 2 vitet e fundit. Potenciali është të shtohet shumë më shumë. Pra, nga njëra ne kemi më tepër hapësirë për me bë këto investimesh, nga ana tjetër ka ende një strukturë të ekonomisë informale, e cila nëpërmjet masave ndryshme, qoftë zbatimit të ligjit, por edhe lehtësueset dhe incentivat dhe stimujt ekonomik do të nxitet e detyrohet, pra edhe duke joshur, por edhe duke bërë presion që të formalizohet, gjë që ka përshtuar të ardhurat e shtetit, pa arritur taksat dhe pa arritur doganat. Kjo gjë do e mundsoj këtë investim, por duhet theksuar edhe diçka tjetër që është e rëndësishme. Së pari një pensionet janë shumë të ulta, domethënë pensionet për shembull minimale është 90 euro që janë për mbijetesë, për shumica marrin 90 euro. Së dyti të kuptuar që Kosova ka një popullsi shumë të re, është popullsia më e re në Evropë, mosha mesatare është 28 vjeç, kështu që në farë mënyrë mund t'ja lejoj vetes me tregu këtë lloj solidariteti me gjeneratave. Por kjo domethënë pra është e përballueshme, Kosova e përballon këtë gjë. Ajo që është më e rëndësishme për Kosovën është që duke marrë nisma të ndryshme, për shembull incentiva dhe politika goxha inteligjente, për shembull një prej tyre është legalizimi. Hamensohet që në Kosovë legalizimi mund të zhbllokojë diku te 10 miliardë euro kapitale. Dhe një ndër propozimet e Adri Veselit është që 352.000 familje që nuk kanë fleta poseduese e përjedhojnë, nuk kanë mundësi të marrin kredi, duke lënë pronën hipotek, nuk kanë mundësi të japin ose me qira, ose ta përdorin si garanci për një kontratë, ose ta shesin e ta blejnë atë pronë, pra është ngrirë dhe çimentuar e varrosur. Ne kemi propozuar një politikë të legalizimit të përshpejtuar brenda 2 vjet, duke mësuar edhe nga gabimet e Shqipërisë, që procesi të mbyllet e të prehet në mënyrë shumë të drejtpërdrejtë e të përshpejtuar, me lloj gjysmë amnestie, por edhe me rreptësim të ligjeve për mëtutje. Që brenda 2 vjetësh 352.000 familje të marrin fletë poseduese. Kjo gjë do zhbllokojë diku te 10 miliardë euro kapital së paku. Dhe futet tyre në qarkullim, padyshim do t'japi edhe shtoj të ardhurat në formën e tatimit në pronë për ekonominë, por edhe do sillni qarkullim për të hapur biznese ose për të zgjeruar biznese ekzistuese, duke sjellë edhe hov në biznesin e ndërtimit, në sektorin e ndërtimit, cili 25% të prodhimit brendshëm brut të Kosovës. Dhe ne mendojmë se kjo do sjellë të ardhurat edhe më shumë për qeverinë. Pa arritur tatimet. Duket një garë shumë e fortë në këtë zgjedhje. Si shikoni figurat kryesore që partitë kryesore kanë përzgjedhur, pra DDK ka Vjosa Osmanin, në vetëvendosje ka Albin Kurtin dhe PDK-ja ka Adri Veselin. Dhe AK-ja ka Ramush Haradinaj. E para një diferenca kryesore thelbësore këtu është qëndrimi ndaj perëndimit. Në kuptimin e fjalës, prandaj edhe ne kemi bërë si kauz, PDK ka bërë si kauz në pjesën e fundit të fushatës çështjen e marrëdhënieve me Shtetet e Bashkuara të Amerikës edhe me perëndimin. Sepse të gjithë rivalët e Adri Veselit, të gjithë rivalët, këtu flisim edhe për Ramush Haradinaj, edhe për Vjosa Osmanin, edhe për Albin Kurtin, kanë mbajtur qëndrime që kanë shkuar në ndesh me partneritetin me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pra Vjosa Osmani ka qenë ndër personat që ka çuar në rrëzimin e kryeministit Isa Mustafa, kryeministit vet, duke refuzuar që të votojë demarkacionin. Pra në një kohë ku Shtetet e Bashkuara të Amerikës kërkonin për arsye gjeopolitike, strategjike, kërkonin edhe ndihmën tonë, ka kërkuar ndihmën e Republikës së Shqipërisë, e cila faktikisht ka qenë i pari shtet që ka ratifikuar marrëveshjen e NATO-s me Malezi, pikërisht për të zgjeruar NATO në rajon edhe për të vënë fre influencës ruse. Pikërisht në atë periudhë, këto forca politike dhe këta liderë në veçantë kanë dalë kundër demarkacionit. Pra në një kohë që bëheshin protesta pro-ruse, anti-demarkacionit,
në Podgoricë, njëjtën kohë në Kosovë bëshin protesta kundër demarkacionit. Mund ta penalizoj demarkacioni PDK-n? Unë mendoj se po, sepse nuk ka vazhduar me aty, qoftë Isa Mustafa dhe Vjosa Osmani nga LDK-ja, qoftë Ramush Haradinaj, qoftë Albin Kurti, edhe më pas janë shprehur kundër dialogut, duke shkuar kundër rekomandimeve sikur është rasti taksës. Kushtetet e Bashkuar Amerikës ka kërkuar madje edhe me letër nga presidenti Trump, ka kërkuar që Kosova të tregojë mirë kuptim dhe vullnet të mirë e ta suspendoj taksën për t'i dhënë mundësi dialogut. Ne kemi parë që këta aktorë, pra këta rivalët Kadri Veselit, kanë dalë për kryeministër, kanë dalë haptazi dhe qartazi kundër, pra nuk është rastësi. I bie që në dy çështje të rëndësishme të Kosovës, këta liderë kanë cënuar seriozisht dhe kanë dëmtuar në mënyrë domethënëse marrëdhëniet me Shtetet e Bashkuara Amerikës dhe partnerët e tjerë perëndimor, që për mbjetesën e Kosovës, për zhvillimin e Kosovës janë shumë të rëndësishme. Adria, parashikon koalicione paszgjedhore? Koalicionet paszgjedhore janë të domosdoshme, sepse sistemi politik në Kosovë është shumë i fragmentuar. Përpos kësaj, Partia Demokratike e Kosovës, kur ta marrë dhe zgjedhjet e ardhshme, synon që të organizojë një koalicion sa më të gjerë, që të mos ngelet peng e vullnetave dhe interesave të ngushta të deputetëve. Pikërisht sepse në të ardhmen qeveria e Kosovës do ballafaqohet me sfida të mëdha duke nisur nga dialogu. Dallimi kryesor i Partisë Demokratike të Kosovës ndaj partive të tjera është se nëse ata për shembull janë theksuar vetëm që jemi anti dhe ja marrë me emrin e përveçëm të Hashim Thashit, Partia Demokratike e Kosovës ka ofruar një platformë të qartë, një vizion të qartë për dialogun dhe të ka treguar përgjegjësi për kundër partive të tjera, të cilët janë shmangur kësaj teme. Që do të thotë që në zgjedhje në qeverisin e ardhshme do jetë nevojshme një koalicion relativisht solid dhe i gjerë që të mundsojë të shtyjë përpara një procesi që është i rëndësishëm për Kosovën, jo vetëm sepse i leverdis Kosovës, por se edhe ka të bëjë me raportet e Kosovës me partnerët ndërkombëtar, pa të cilët si shtet ne kemi vështirë të ecim përpara. Pra pa aleancën me Shtetet e Bashkuara Amerikës, me Bashkimin Evropian, është shumë e vështirë për Kosovën që të sigurojë forcinë me subjektivitetin e vetë ndërkombëtar, antarësimin nga organizata multilaterale, ecim përpara në procesin integrim evropian dhe po shohim tani edhe çështën e liberalizimit të vizave. Nëse para 4 vitesh, 3 vitesh ka pas një vullnet të jashtëzakonshëm veç pritje nga Kosova që të votonte demarkacionin. Tani që kemi votuar demarkacionin, tani s'ka asnjë vullnet, sepse në përgjithësi aleatët tanë duke nisur nga Washington janë të zhgënjur me qëndrimet e Kosovës, të shprehura qoftë nga kryeministri Ramush Haradinaj, po qoftë edhe nga opozita Isa Mustafa, e cila është një parti interesante, sepse vërtetësisht e përfaqëson LDK-n e paraluftës. Një ndër gjërat që dallonte më së shumti te LDK-ja, Tria Demokratike e Kosovës me Ibrahim Rugovën, ishte që Ibrahim Rugova në çdo fjalim përmendte që do të zgjidhim problemin, konfliktin me Serbinë në mënyrë paqësore me ndihmën e Shtetit Bashkuar Amerikës. Ndërkohë sot kemi një LDK që nuk ka lidhje me atë LDK-n e Rugovës, bileras familjen e Rugovës nuk ka të përfshirë, familja e Rugovës nuk është e përfshirë aty në procese, edhe është dëbuar në farë mënyrë nga leadershipi aktual i LDK-s. Sepse nuk është parti familjare. Jo vetëm ajo, por edhe sepse ata kanë dashur të mbajnë një qëndrim vazhdimësie të trashëgimisë që ka lënë prapa Ibrahim Rugova, dhe ajo ka të bëjë me zgjidhjen e konfliktit në mënyrë paqësore dhe aleancën me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. LDK-ja e sotshme nuk merr pjesë në dialogun që synon një marrëveshje të paqes me Serbinë dhe refuzon rekomandimet e Shtetit Bashkuar të Amerikës. Pra dallon krejtësisht nga LDK-ja që ka qenë dikur, dhe kjo është një çështje e rëndësishme për Kosovën, sepse pa partneritetin ndërkombëtar që kemi neve, Kosova do ishte pamundur, liria do ishte pamundur, dhe po ashtu çdo hap i avancimit të Kosovës do jetë i pamundur pa bashkëmbështetje e tyre. Prandaj një ndër gjërat që spikat në këtë fushat, edhe që e nxjerr Partinë Demokratike ndryshe nga partitë e tjera, është fakti që është aleanca me SBA-n dhe që PDK-ja është e gatshme edhe të marrë kosto elektorale, se shumë e lehtë me fol kundër serbëve, me refuzu dialogun për rahje shuplakash. Pra populizmi është shumë i lehtë me u bë. Edhe me fol me çiftelia, me tonë patriotike. Por shteti kërkon përgjegjësi, edhe PDK-ja ka marrë përgjegjësi dhe në farë mënyrë ka qenë e gatshme që të ketë edhe kosto, vetëm që të shtyjë përpara interesat e vendit dhe partneritetin me Shtetet Bashkuara të Amerikës. Për shembull, nismat që kemi marrë ne duke larguar njerëz të rëndësishëm të Partisë Demokratike të Kosovës, por që kanë pasur padi për korrupsion dhe nepotizëm, që i kemi larguar qoftë nga listat dhe qoftë nga postet zyrtare brenda partisë dhe qoftë nga postet qeveritare që kanë pasur, ka lënë plagë të mëdha brenda, ka lënë shumë njerëz pa kënaqur.
Dhe me siguri do reflektohet edhe me kosto elektorale. Por Partia Demokratike e Kosovës e ka vendosur që pavarësisht tyre për hir të interesave të vendit dhe për hir të partneritetit me Shtetet Bashkuara të Amerikës, tim përpi këto kosto. Sepse në fundit Partia Demokratike e Kosovës është krijuar nga ata njerëz të cilët kanë qenë të gatshëm me sakrifiku dhe jetën vetëm për të shtyrë interesat e Kosovës përpara. Adria, ka pasur sondazhe dhe çfarë tregojnë ato? Unë e përmenda pak më herët që anketat tregojnë një panoramë të paqartë sepse ka një përqindje të ndjeshme të njerëzve të cilët nuk deklarohen dhe në varësi të se ku ti bën, por janë pak a shumë në njëjtin front. Pra tre partitë kryesore, Partia Demokratike e Kosovës, Lidhja Demokratike e Kosovës dhe Lëvizja Vendosje janë shumë afër njëra tjetrës. Është shumë e vështirë me tregu, sepse një gjë është opinioni, një gjë është me pëlqy një parti dhe një gjë është me i besu. Për shembull, ti më pëlqen shumë mua, por nuk jam të gatshëm kur kam një problem shëndetësor me artë e ty. Domethënë një gjë është me qenë dikush i favorshëm, ose me pëlqyet dikë, dhe një gjë është me qenë i gatshëm me ia dhënë në dorë fatet e vendit edhe vetes. Për shembull, një kandidata për shembull rival nuk kanë pas asnjë postë zyrtare. Flasim për Vjosa Osmanin edhe Albin Kurtin që kur nuk e kanë dëshmuar, nuk ka qenë asnjë vendimarrës, nuk kanë përvojë dhe në të kaluar kanë treguar që kanë qenë të gatshëm me bë kompromise dhe me bë. Nuk është arsye që të mos u jepet një shans për ta vërtetuar. Po, por për kryeministë është pak e vështirë. Dhe mendoj që edhe për qytetarët është e qartë që padyshim që PDK ka shumë gjëra për përmirësuar edhe ka përgjegjësi shumë për të marrë. Pra ama Kosova nuk është ende gati dhe nuk ka asnjë parti tjetër e cila të ketë më shumë sens përgjegjësie dhe kurajo me i ballafaqy problemet drejt për drejt dhe për më tepër të ketë një sens ndeshmërie që mos të lozim me populizëm. Adri, folët për një situatë shumë të mirë makroekonomike në Kosovë, po sfida ka Kosova? Sfida ka shumë të Kosova. Kosova ka një bum demografike dhe ka një nivel të lartë papunësie, ka edhe një përqindje shumë të madhe të popullsisë që detyrohet, po themi, në pamungesë të mundësive të largohet prej vendit. Ajo që po ndodh është që shumë të rinj të Kosovës shikojnë që nuk ka mundësi në Kosovë dhe vendosen të emigrojnë. Ne kemi pasur valë të emigracionit. Ata emigrojnë shpesh si pasojë e korrupsionit dhe nepotizmit, i cili ja bllokon mundësitë që ata kërkojnë. Prandaj edhe ne kemi vendosur që të adresojmë këtë problem duke përdorur një platformë edhe një plan të mirëfillt kundër korrupsionit, pa çka se ajo mund të shkaktojë edhe kosto brenda Partisë Demokratike dhe mund të lëndojë shumë njerëz të cilët mund të jenë implikuar në të kaluar. E rëndësishme është duhet të thënë që tëra partitë janë provuar në pushtet, qoftë partia edhe Lëvizja Vendosje është vërtetuar. Po të provuar në qeverisje lokale. Për të qenë shumë sinqert, sepse në Kosovë ndryshe nga Shqipëria, qeverisja lokale edhe për arsye të pakos aktisarit ka një nivel shumë të lartë decentralizimi. 70% e problemeve që kanë qytetarë lidhen drejt për drejt me pushtetin komunal, me komunën. Dhe nuk po them unë, mjafton shikoni juve raportet e auditorëve për treguar me qindra raste nepotizmi, me qindra raste abuzimi, me 10 raste të shpërdorimit të buxhetit. Në të tre komunat që ka pasur vendosje në dorë. Qytetarët e dinë këtë gjë, e kanë parë, dallimi vetëm që është se ne nuk po shitet si shenjtore. Por po thotë që neve kemi këtë problem si të gjithë të tjerët. Dallimi kryesor është që ne e pranojmë, por ndryshojmë. Dhe nuk jemi futur në atë lojën e jo ti më shumë, jo ky më pak, pra jemi marrë për mbajtje dhe jemi për baltje. Pra nuk jemi fokusuar si Partia Demokratike nuk është fokusuar në njollosjen e të tjerëve, por fillimisht e ka nisur procesin kundër korrupsion nga vetja, duke larguar njerëz që kanë padi, duke futur një listë të pastër, duke u marrë me uzurpatorët e pronave publike dhe duke pezulluar nga postet partijake të individëve të cilët kanë padi. Pra në një farë mënyrë pa hyrë në këtë debatin e njollosjes të tjerëve, kjo është diferenca kryesore. Ama ju siguroj që të tëra partitë në Kosovë kanë këtë problem, ky është problem që ka të bëjë edhe me strukturat tona të dobta në kushte të tranzicionit të sundimit të ligjit, por edhe një kulturë të caktuar që kemi neve marrëdhënie me ligjin, por ajo duhet ndryshuar. Kjo është vërtet. Adri, një pyetje të fundit, ju e përmendet pak më parë se çfarë qëndrimi do ketë PDK-ja nëse vazhdon të qëndrojë në pushtet në lidhje me taksën, por dua një përgjigje edhe më të saktë për këtë temë. A do ta heqë PDK taksën dhe cilë do të jetë qëndrimi i PDK-s për bisedimet me Serbinë? Partia Demokratike e Kosovës e ka ofruar një platformë të qartë. Është e vetmja parti që është përpjekur të krijojë një konsensus shumë të gjerë, duke ftuar edhe partitë opozitës. Madje kur bë delegacioni ja ofroi që drejtues të delegacionit ishte Shpend Ahmeti nga opozita për të bërë një proces sa më gjithëpërfshirës, ku gjithë merren përgjegjësitë e tyre. Fatkeqësisht Lidhja Demokratike e Kosovës në mënyrë të habitshme refuzoi të merrte pjesë. Ndërkohë që në të kaluar Lidhja Demokratike e Kosovës ka qenë pjesë e proceseve
Edhe Partia Demokratike e Kosovës ka qenë opozit kur kanë bërë negociatat e Vienës, por ka qenë konstruktive dhe pavarësisht se ka qenë opozit, ka pranuar që të jetë pjesë e negociatave në lidershipin e tjetër kujt. Atëherë lidershipi ka qenë Lutfi Aziri, LDK-s e kështu me radhë. Kështu që PDK së parë një është përpjekur edhe kanë bërë nisma konkrete dhe ka ofruar që të përfshitë të tjerët në proces. Së dyti, në rastin e dialogut ka ofruar një platformë të qartë, që do të thotë sovranitet, mosënimi kufive, respektimi kushtetues së shkurtit 2008. Pra këto elemente konkrete që janë të përrekshme dhe kjo është e qartë, është platforma e shkurt që është ofruar. Për sa i përket taksës, Partia Demokratike ka propozuar taksë si reagim ndaj sulmeve të njëpasnjëshme dhe dy fytyrësisë së Serbisë, e cila nga një anë në Bruksel shitej si paqëdashëse edhe si konstruktive dhe nga ana tjetër ndërmendte masa nga më të ndryshmet për sabotuar e dëmtuar Kosovën në tëra nivelet. Përfshi këtu edhe në tregti, duke bërë pamundur për bizneset kosovar që të ushtrojnë veprimtarinë e tyre ekonomike në Serbi, duke bllokuar produktet e eksportuara nga prej Kosovës. Pra në farë mënyrë ishte një lloj reagimi reciprocitetit. Dhe PDK e ka propozuar, mandej është përqafuar si ide edhe nga partnerët e tjerë të koalicionit. Por nga ana tjetër, duke qenë se marrëdhënia me Shtetet e Bashkuara të Amerikës është kaq e rëndësishme, dhe kërkesa nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë qenë kërkesë dinjitoze, duke kërkuar dhënien e një shansi për negociatat, Partia Demokratike e Kosovës ka propozuar një suspendim, pra pezullim të përkohshëm. Dhe jo vetëm kaq, por ka për t'i dhënë shans negociatave. Pezullimi i propozuar asaj ka qenë 120 ditë. Por vetëm kaq ka propozuar që në qoftë se nuk përmbushen një sër kushtesh që shoqërohen, atëherë do kishte një reciprocitet të plot. Çfarë do të reciprocitet të plot? Nëse qeveria e Kosovës, qeveria e Serbisë nuk pranon mallrat që kanë vulur në Kosovës, edhe nuk do pranojmë atë dokument. Pra do ishte masa përshkallëzuese, rënduese si reagim në qoftë se nuk përmbushen ato kushtet. Pra ne kemi një platformë të qartë në këtë aspekt, ka propozuar, është pëlqyer prej Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe në qoftë se aleati më i rëndësishëm dhe kryesor i Kosovës e kërkon sërish, PDK-ja në qeverisjen e ardhshme do të ofrojë një suspendim. Pra nga njëra anë ruan dinjitetin e Shtetit të Kosovës, që nuk përulet edhe nuk zbrapset për sa i përket vendimeve që merr si shtet sovran, dhe nga ana tjetër e ruan dhe kultivon më tutje partneritetin me aleatin kryesor, pa të cilët ne do kishim lirinë, do kishim pavarësinë dhe pa të cilët vështirë se mundet të sipërpara. E qartë. Adri, falenderoj shumë për pamjet tuaja. Faleminderit e kënaqësi që isha në studio. Shikues të nderuar, ju falenderoj për vëmendjen. Mbajtuni në javën tjetër, vjoni të na shkruani mendimet tuaja në faqen tonë në Facebook, emisionin mund ta ndiqni edhe në YouTube. Bashkë mirëpafshim.